Fëmijët po përdorin internetin dhe telefonin që në moshën 1 apo 2 vjeçare. Kjo konfirmohet nga vetë prindrit, të cilët pranojnë se u vendosin fëmijëve lojra dhe video në YouTube kur i ushqejnë, para se t'i vënë në gjumë dhe në mjediset të tjera. Fëmijët e moshës mbi 2 vjeç janë taft të vendosin vetë lojën e preferuar apo këngën, duke u përballur me rrezikun e lundrimit në faqe të papërshtatshme. Ja, sa e marrën dorë, ky tash i më kërkon mua, ne mamuam thot. Po të shikon kukulla. Në ato makina, i pëlqen makinat shumë. Jo si luaj, jo si çmontojnë, jo si montojnë, ato rrihe shikon tërë ditën. Po jo, nuk ja lë shumë fakt në fakt, mundohet mos ja lë shumë. Zakonisht kanë të ndrin kanë ca kukulla ashtu si të shëmtuara, si të trembura që trembet. I thrasun hiç i themun mami, mos e lërë të ta shikoj. Duhet dha një zgjidhje kësaj pune. As neve edhe as fëmia nuk është mirë ta mbajmë kaq shumë internetin dorë. Fëmijët janë shumë të ndikuar sepse po lën librin, po lën shkollën, po lën aktivitetet sportive të ndryshme. Po fokusojnë internetit. Fëmija im është një vjeç edhe për ta ushqyer, për ta qetësuar sepse shumë aktiv. I shoj i jap telefonin në dorë dhe gjatë gjithë kohës si ta ty. Po, pra është edhe faji i prindërve. Po, normale. Normale. Jo vetëm unë që jam nën dhe e bëj këtë veprim, po dhe nëna të tjera kanë parë plot që kanë pak më të rritur që edhe kuptojnë nëse u flet, ata bëjnë të vetë. Ligji për mbrojtjen e fëmijëve ka vetëm një nem për mbrojtjen e internet. Ky boshllëk ligjor pritet të plotësohet përmes një vendimi të posaçëm të qeverisë. Në lidhje me ndryshimet ligjore të ligjit për të drejtat e fëmijëve, zvendës ministrja e shëndetësisë Ardiana Jaku ka deklaruar dje se është një VKM specifike që do të dalë për masat e mbrojtjes për fëmijët, të cilët shfrytëzohen apo abuzohen nga interneti.